Kryeministri Edi Rama ja bëri të qartë Greqisë se pa një marrëveshje mes dy vendeve për çështjen e kufirit detar, nuk mund të ketë marrëveshje të njëanshme për zgjerim. Në një intervistë për median greke Mega, kryeministri shqiptar tha se për këtë çështje do të presë javën e ardhshme ministrin e jashtëm grek, duke shpresuar se një vizitë në Shqipëri do ta bëjë dhe kryeministri Mitsotakis. Çështja midis Greqisë dhe Shqipërisë është e veçantë, sepse të dy vendet nuk mund të vazhdojnë me zgjerimin e tyre në mënyrë të njëanshme, pa një marrëveshje midis tyre. Pas disa javësh, unë do të pres ministrin e jashtëm grek në Shqipëri për të diskutuar për këtë çështje dhe më njëherë më pas shpresoj të pres kryeministrin grek. Teksa foli për marrëdhëniet konfliktuale të Turqisë dhe Greqisë, Rama u shpreh krenar që është mik me presidentin turk Erdogan. Unë jam krenar që jam mik i Erdoganit, ai kurrë nuk u përpoq të më tregonte asgjë në lidhje me çështjen e kufirit detar. Ka qenë një çështje që nga viti 2009 që duhet të zgjidhet. Ne mund ta zgjidhim atë. Shqipëria ka bashkëpunim strategjik me Turqinë dhe Greqinë. Është një nder për Shqipërinë që ka këta miq. U shpreh krenar si mik i Erdogan, por kryeministri Rama nuk harroi të falenderonte as kryeministrin grek Mitsotakis për gjithçka bëri për Shqipërinë pas tërmetit të 26 nëntorit. Tani duhet të them se janë befasuar nga qeveria e Mitsotakis, sepse ata janë njerëz të mahnitshëm. Mitsotakis ishte bujar pas tërmetit, kur vetëm disa orë pas tragjedisë që ndodhi atë natë, ai më telefonoi dhe më pyeti: "Çfarë mund të bëj për ty dhe vendin tënd?" Ekipet greke të shpëtimit ishin të mahnitshme, i pash në veprim, ata shpëtuan një fëmijë të vogël i cili ishte në një situatë krejtësisht mangëthi. Ata trimërisht hynë në rënoja. Kryeministri shqiptar i përsëriti ofertën për të pasur një palë të tretë ndërmjetësuese për një marrëveshje të mundshme mes Shqipërisë dhe Greqisë për kufirin detar.